Me që të përshëndes, do doja ta nisja fillimisht me ato që në fakt është lajmi ditës së sotme, përsa i përket edhe vazhdës atyre lajmeve që janë transmetuar në mediat shqiptare, duket se kompania Kurum ka nxjerrë në rrug 500 punëtor, përsa i përket asaj që edhe ishin dyshimet dhe ndodhin, ndërkohë inspektorati i punës, por edhe oficerë të prokurorisë kanë zbarkuar pranë ish metalurgjikut për të kuptuar dhe më shumë përse i përket dokumentacionit të këse kompanije. Një koment parë për këtë ngjarje, as pak të sakon në vendin tonë? Në përshin ngjarje që në vërtet të rejtë në mëndjen, parë në sensibilitetit të një faktor në bëtë në parë, në në faqoni në një transport të një sensibilitet të konsiderushme, në ndekjesh të cilat janë shumë të debatushme në përndakjën e tyre. Duhet fëshuar që këmë dhe ta që nuk janë vetje toksike, por referuar momentit për cilin klasën tashme, pra originës të tyre, janë vetje të rëzikshme, cilat konventat nuk i blokojnë, por i futin një protokon të posaqen të transportit të tyre. Si pas asaj që një parë dhe një tani, lidhe që janë vetje të cilat një nga përponimi skorje dhe metalite në Elbasan, nga kompania Kurum. Ajo që vërë dëshim shtë gjitha në këtë moment është fakti që a ka kapacitetet Kurumi për të prodhuar të sasi ka që të konsiderush në mbetjes, a mos ndoshta flitet për Kurumi dhe në proces kemi një kurit tjetër ilegale në Shqipëri dhe në këtë pjesë të një trafiku. A mos ndoshta Kurumi në gjithë proces me vetë ka fsheu realisht prodhimin që ka bërë në fabrikë dhe nuk e ka të gjeruar të, pra janë visa të tyde për cilat vërtiten me dashja për dashja rogën Kurumit. Që që në këtë kushte, dy gjere janë të debatushme, së pari, dëryrja prokurorisë për shvetrimi i domosdoshën që du të bëjshet i shqiptarë në Kurum për të verifikuar originën reale për të mbetje, dhe dyta që shumë rëndësishme të kuptojmë këto mbetje janë mbetje të Kurumit, apo në membri në Kurumit litet edhe për mbetjet të tjera të cilat nuk i përkasin Shqipëris, po që i janë bashkan gjitur nga kesave të Shqipëris. Besoj se për të gjitha këto pyetje të ngritura me vërtetësi dhe natyrshëm, do të duhet që jetimi e prokurorisë të Tursit të japi edhe një përgjigje lidhur me këto. Po përse i përket inspektoriatit të punës që sot ndodhet në zyrat e Kurum, pas një alarmi le temi para 5 deri në 7 ditësh më parë që 500 punëtor janë lënë pa pun, pa një shpjegim nga kjo kompani, mos duhet që procedura të ishte pak më e përshpejtuar me që për të dhe një përgjigje edhe 500 familjeve. Së pari ka një procedurë legjore si trajtohet këtë moment, para jo që e vënë të batë shumë që është në është ndërpërja e me një njërshme e kontratave të punës nga anë e Kurumit, që të stotë që radishe që shtete legjore. Dhe kjo ndërpërje, pra kjo përgjurin me njërshëm i punës, lidhet me një këpëshet që Kurumit tashme në gjukimin tim për e përse e përketë gjithë asaj nga kese, e cila e ka përshë që në Shqipërisë, në qështje ndërkomtare përsa i përketë transitimit apo transportimit të mbetjeve të rëzikshme. Në këtë kuadër, shtohet penalizimi në këtë moment në linjë opinioni ndaj Kurumit për dy arsye. E para që ndërpret marrëdhënien e punës në mënyrë të menjëhershme pa lajmërim, duke cënuar rënd të kodin e punës për 500 punonjës, dhe dyta që vënë dyshim pëse kjo nërprerje me njëheshme ditën që të gjithë investigimet para prake të shpije në drejt Kurumit. Naturisht, këto dy pyetje kërkojnë një përgjigje e cida pa kushtet do të vinë për njët organeve tona të hetimit, qoftë pyon prokuria, qoftë edhe inspektoriati i punës, të cilët sot janë për aktivë, por në mënyrë në samë shpejt mëshme duhet bëjt transparent konkluzionet e kontrolit ose të inspektimit të tyre në këto ambjente.
Mirë, shpresojmë që kjo situatë të zgjidhet sa më shpejt, ndërkohë samiti i NATO-s i vitit 2027 do të mbahet në Tiranë, këtë e ka konfirmuar vetëm pak çaste më parë kryeministri Edi Rama gjatë një fjale në konferencën që po mbahet Tirana Diplo 2024, që kanë mbledhur bashkë diplomat, por edhe konsulët të përgjithshëm të Republikës së Shqipërisë. Një koment se si të tingëlloni gjithë ky lajm që në fakt është artikuluar dhe më parë, por sot e kemi zyrtarisht të konfirmuar. Ka një të vërtetë të madhe që në mënyrë të posaçme, të 4 vitesh në fundit, 5 vitesh në fundit, Shqipëria është futur realisht në agjendën e aktiviteteve ndërkombëtare, natyrisht në ambitet tan strategjik, pa të gjithë këtë komuniteti, sepse në çonse tani flasim për samitin e NATO-s, ne kemi edhe disa mite të tjera të cilat janë të nivelit politik, pra kjo është politika ushtarak, por ne kemi sa mite shumë të rësishme të bashkimit e Evropian në Shqipëri. Qka do të thotë, qdo dite më tepër, po rikonfirmojnë faktorizimin e Shqipëris në arenën të kontare, qështë në planin e lëbizje politike, qështë në planin e lëbizje diplomatike. Ne kjo është gjë pozitive, natyrisht gjë pozitive. Dhe duhet fërsejme dhe një gjë që fakti që në 2 vjet të fundit kemi një ngritje të zakonshme të turizmit, pra të inputeve turistike në Shqipëri, natyrisht lidhet me identifikimin gjithnjë më tej të Shqipërisë në një botë. Dhe është pjesë e civisë reklamuese të resurseve që ka Shqipëria, qoftë fusha turizmit, qoftë edhe në fusha të tjera, të cilat natyrisht në procesët bëhen publike. Nga ana tjetër, 44 lider evropian vitit në ardhshëm mblidhen në Tiranë për sa i përket samitit Komunitetit Politik Evropian, që si vjet u mbajt në Paris të Mosgaboj. Lidhet përsëri në këtë vazhdim, pra Shqipëria është faktorizuar dhe ka prodhuar komoditetet. Ka prodhuar ato komoditetet të cilat jo vështirëse gjithë pranojnë, por duket që edhe faktori ndërkombëtar në gjithë shoqëritë e veta po tenton gjithë më tepër të bëjë prezent Shqipërinë në rrethet e veta. Natyrisht bërja prezente Shqipërisë lidhet me politikën e shtetit shqiptar, por lidhet me të posaçme dhe me pozicionin që Shqipëria tashmë ka në Ballkanin Perëndimor, një pozicion i cili në mënyrë posaçme i lidhur me NATO-n për të bënë një pozicion geostrategjik, një pozicion i cili po rikonfirmohet gjithnjë më tepër me ndërtimin e portit në Durrës, në Hamalaj, që është një port strategjik, sa civila që dhe ushtarak, dhe ndërtimin e dy qendrave kyçishme ajrore, që është ajo e Gjadrit dhe ajo e Beratit e Kuçovës. Të gjitha këto po vazhdojnë të intensifikojnë ripozicionimin dhe pozicionimin tashmë shumë më të konsoliduar të Shqipërisë në interesat e faktorit geostrategjik aleat, qoftë ky NATO, qoftë edhe Bashkimi Evropian. Nga në tjetër, duket se Italia, Turqia dhe Greqia vjen të forcojnë në marrëdhëniet vendi ynë karshi këtyre vendeve dhe nuk e di sa pozitive të ngëllon kjo, jo vetëm për sa i përket arsyeve diplomatike, por edhe në fund të ditës së tyre ekonomike, tregtare, sepse janë të jetë rëndësishme dhe si shtylla le të themi ndër më kryesoret edhe për vendin tonë. Ne kemi thënë dhe kemi analizuar gjithmonë që Shqipëria ka një pozicion gjeopolitik shumë të vështirë, si një linje lisë në disë tre botëve, duhet thënë. Është bota jonë perëndimore që janë italiane, bota jonë veriore që janë botë slave, dhe bota sonë jugore që është Greqia nuk mund të faktorizohet në të rastë kuptimin e lidhjeve pavarësisht që ne kemi të fitare, por që është bota aziatike. Dhe në të kuadër, pozicionin Shqipërisë çdo ditë më tepër po vjen në naturalitetin e vetë si pikë dhe si një nga qendra më gjeostrategjike i themi të jo thjesht të Ballkanit, por të Evropës, Azisë dhe të botës slave. Do të thënë që në 30 vjetë, edhe pse ky pozicion gjeostrategjik i Shqipërisë nitë mjaft mirë, është bërë një përpjekje e jashtëzakonshme për ta sabotuar dhe ja ka rritur misionin
për gati 25 vjet ta bllokoi këtë listë të pozicionit. Kështu që në ambientin politik shqiptar, por edhe në ambientin shqiptar qytetar, duhet konsiderohet ripozicionimi tashmë i shumë i fuqishëm i Shqipërisë në misionin e vet gjeopolitik ose në pozicionin e vet gjeopolitik. Dhe pozicioni vet politik është një nga pikat më të rëndësishme që e thënë Shqipërinë një pikë mjalti në këtë pjesë të globit. Tashmë të gjithë informacionet dhe të gjithë indicet na shpihen në këtë fakt që faktori ose vëzhgim politik rrugëtarak po e ridimensionojnë dhe po e pozicionojnë saktësisht Shqipërinë në këtë pozicion gjeopolitik, çka do të thotë që në këtë pozicion gjeopolitik kuqen absolutisht në një pikë lidhje Shqipërinë, interesat greke, interesat italiane, interesat turke dhe interesat në veri që është edhe realisht bota slave. Dhe ky është një moment shumë i rëndësishëm që qeveria shqiptare, diplomacia shqiptare duhet ta shfrytëzojë absolutisht me zgjuarësi për të rrutur dhe për të bërë sa më optimale dhe për të shfrytëzuar në mënyrën sa më optimale pikërisht e resursit për Shqipërinë që është pozicioni gjeopolitik i saj në këtë pjesë të globit. Me që të falenderoj. Kënaqësia ime dhe më vjen keq që komunikuar në këto kushte. Herën tjetër në studio. Të falenderoj.